Në media dhe opinion po bëhet ende debat mbi mënjanimin që u bëi Lir Ali Mehmetit, i cili realisht u prit mjaft mirë nga shumë qarqe dhe grupe sociale. E diskutimi siç ndodh tek ne bëhet në mënyrë sipërfaqësore duke mos i dhënë një dimension gjithëpërfshirës debatit, por realisht pse u rrëzuai Lir Ali Mehmeti si një kandidaturë mundshme dhe u propozua Belind Kolliçi? Duket qartë që Belindi ka fituar me dy karta të forta, mbështetjen e Sali Berishës, por sidomos të Ilir Metës dhe atë të disa strukturave të rëndësishme të PD-s në Tiranën rurale si dhe në FRPD. Forum të cilin Belindi e kishte krehur si kandidat për deputet në zgjedhjet e 25 prillit 2021. Por këto janë thjesht të dhëna teknike, e nuk është se ka ndonjë konotacion politik. Belind Kolliçi është një politikan ndër më të mirët në vend, i ri, energjik, i shkolluar, i kulturuar, nuk përdor gjuhë të rëndë kundërshtarëve, ka një lidhje me socialistët, pasi njeriu i jetës së tij është vajza e Ertan Shkrelit. Por mbi të gjitha ka arritur të fitojë dy gara të forta që për një politikan është alfa e karrierës. Fitoi garën për kreun e FRPD-s kundër Ervin Salianit, i cili pati mbështetjen e Lulzimbashës, dhe nga ana tjetër Belindi fshehtësisht, por saktësisht atë të doktorit, si dhe garën për deputet në zonën e kombinatit, ku edhe mori numrin më të madh të votave preferenciale. Por gjithsesi, Belindi është një politikan krejt i ri, energjik dhe aktiv, me të ardhmen përpara, megjithatë për të marrë një hap të madh si ai kryebashkiaku duhen kritere të tjera. Krejt gabimisht, lançimi i Belindit po bëhet si një model alibis, pra një velia i ri në krahun tjetër, edhe pse mund të ketë karakteristika krejt ndryshme. Kolliçi është një politikan krejt i ri, i cili e ka fituar një sfidë atë të deputetit, ku dhe shquhet për një protagonizëm dhe aftësi debati. Ai ka një të ardhme dukshëm të ndritshme përpara nëse do të ditë ta shfrytëzojë. Por Belind Kolliçi nuk ka as pak avantazhet e Ilir Ali Mehmetit në një garë hibride siç është ajo e kryebashkiakut, ku nuk votohet për një përfaqësues të PD-s në parlament, por për një kryetar të bashkisë së kryeqytetit, e që bëhet vetëm me një raund. Ali Mehmeti ka shumë shumë avantazhe se Belind Kolliçi në garë, sepse është jo thjesht më i pjekur dhe më i formuar intelektualisht, por është më i pranueshëm nga shoqëria. E kjo është e provuar në sondazhe. Ali Mehmeti, edhe nëse humb për Ballerion Veliajt, sërish qëndron në linjë si një propozim i vlefshëm që u ndëshkua si pasojë e pushtetit, por doktori nuk lëndohet, përkundrazi forcohet si figurë. Madje forcohet aq shumë sa mund të jetë jo vetëm kandidat i ardhshëm për bashkim, por edhe si një kryeliste e opozitës për zgjedhjet parlamentare në Tiranë. Ndërsa Belindi, nëse humb zgjedhjet bashkiake, humb shumë nga statusi politik që ka fituar me mundim në këto vite. E para humb mandatin e deputetit, krijon rreth vetes një tist panevojshëm si ushtari Sali Berishës dhe Ilir Metës, e përpasoj kthehet në një pjesë të establishmentit të dinozaurëve të politikës 30 vjeçare. Këtu nuk flitet për simpati apo për kraje inercie për doktorin, të cilat do të vijojnë të ekzistojnë për ca kohë, nga që kemi të bëjmë me një establishment të vjetër, por për një zgjidhje politike. Doktor Ali Mehmeti, edhe ai është identifikuar si një simpatizant i Berishës, pasi në fund të fundit pranoi të jetë pjesë e foltores, por gjithsesi ai nuk mori asnjë shpotia apo akuzë nga krau tjetër, madje as nga majoranca. Kjo krejt e qartë, pasi nuk mund sulmohet një njerëz që nuk përdor fyerjet e sharjet si armë politike, përndryshe kthehen të gjitha mbrapsht. Ali Mehmeti u eliminua edhe kur u pa qartësisht nga ana e Berishës se ai gëzon një konsensus dhe përkraje të gjerë si tek fanatikët proti, ashtu edhe tek opozitarët kundër tij, si tek demokratët e moderuar, ashtu edhe tek elektorati gri, madje edhe tek socialistët. E për Berishën e Metën, pikërisht ky popularitet është i rrezikshëm, nga që ju heq unin, protagonizmin. Ata i duan njerëzit që përfaqësojnë si ushtar të thjeshtë që ecin vetëm drejt e jo figura me pesh. Dhe ky është realisht thelbi i dështimit politikës shqiptare ndër vite, pasi nuk lejon asnjë njeri të bërë vetë që të hyjë në garë, por kanë përgatitur në inkubator zoq kukulla që i kanë zbukuruar më pas me diploma amerikane e Lajle Lule, por që në fund mbeten zoq inkubatori. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.